Të nderuar qytetar të Dibrës dhe gjithë Shqipërisë, jemi këtu për para jush për të denoncuar makinerinë e lëvizshme të krimit e drejtuar nga qeveria Rama. Të gjithë jemi të njohur me mega skandalet e dosjes 184. Është e pa precedent që Ministri i Mbrojtjes e Republikës së Shqipërisë e një vendi antar të NATO-s, Olta Gjatshka, shfrytëzon makinerinë shtetërore në funksion të organizatave socialiste. Mjetet të cilat janë në përdhim të Ministrës së Mbrojtjes u janë tjetërsuar targat me qëllim për të shmangur opinionit publik. Ajo lëviz me helikopter të tipit EC-145, me të cili po e përdor si taksi private, vajte ardhe Tiranë-Dibër. Toyota Land Cruiser me targë AA-927-YB, targë e cila i korespondon një mjeti tjetër. Volkswagen Python në përdorim të shtabit përgjithshëm, i është vendosur targa TR-7821R. Kjo targ aktualisht i korespondon një mjeti tip Fiat. Mjeti Touareg me targ TR-54-57T i korespondon një mjeti tjetër në forcat e armatosura. Mjeti Land Rover me targ AA-950FX i korespondon një mjeti tip Audi. Gjatë fushatës së saj elektorale, Ministri i Mbrojtjes është shoqëruar nga një numër i madh efektivësh të forcave speciale dhe nga stafi i saj ngushtë që punojnë në Ministrinë e Mbrojtjes. Sot Ministri i Mbrojtjes ka organizuar takim me të gjithë ata, të cilët janë autorët e inkriminuar në dosje 184. Jo vetëm që nuk kemi një distancim, por kemi një bashkëpunim të fortë të shtetit me strukturat e faktura të organizatës kriminale. Shumë shpejt, publiku do të ketë në dispozicion me fakte dosjen Dibra 2. Aktualisht, ju bëjmë dije se kryeministri Rama, si dhe ushtari i tij Leshaj, jo vetëm që u kanë larguar nga policia e shtetit dhe dhënë para përgjegjësisë ligjore autorët e kësaj dosje, por vazhdojnë të drejtojnë dhe janë aktiv në përgatitjen e vjedhjes së votave. Ministri Leshaj mashtroi përpara opinionit publik që drejtuesit e policisë të përfshirë në dosje 184 janë larguar. Ky është një mashtrim shumë i madh. Ato jo vetëm që nuk janë larguar, por vazhdojnë të jenë të gratuar. Më konkretisht, komisar Robert Aga i përfshirë në dosje 184. Sot ka shoqëruar materialet zgjedhore që kanë ardhur në qarkun Dibër. Drejtuesit e policisë së shtetit në shkelje të hapur të ligjit, në këmbim të votave, po bëjnë presion qytetarëve mbi dokumentacionin e qarkullimit të mjeteve ndërtimi paleje e tjerë. Kemi të dhëna që policia e shtetit të Dibër ka shpërndarë armatim si pistoleta dhe automatik. Kjo është në shkelje të plot të ligjit elektoral. Po ju informojmë që në të gjithë Dibër po lëvizin e qarkullojnë persona me rekorde kriminale me dosje të zeza. Në këto kushte, Partia Demokratike në emër të qytetarëve për të siguruar qetësinë dhe rendin publik në qytetin e Peshkopisë dhe në gjithë Dibrën kërkon që të merren masa urgjente për parandalimin në kohë të çdo ngjarje me pasoja të pa dëshirueshme. Nga drejtuesit e pushtetit vendor në Dibër, si OSHE, DA, Shëndetësi, Posta, Tatimet e tjerë, po ushtrojnë të njëjtin presion mbi qytetarët në këmbim të votës dhe pjesëmarrjes masive në votime, mbledhjen dhe blerjen e kartave të identitetit. Bekim Krashi, i cili dëgjohej teksa komunikonte me ministrin Damian Gjiknuri në vitin 2016, aktualisht mban postin e drejtuesit të OSHE-s në Dibër. Punojnë si OSHE-s me inicialet EK, së bashku me punonjësin e postës me inicialet AS, në këmbim të votave kanë kërcënuar me jetë qytetarët duke
u hequr ose duke mos u dhënë ndihmën ekonomike dhe duke mos u shpërndar pensionet. Të nderuar qytetar, me datë 30 qershor 2019 të bashkohemi të gjithë së bashku për të mbrojtur demokracinë dhe kushtetutën.